Dashi, i mbenjohuni të mos zhgënjeni parashikimet e partnerit, qëndroni në lojën e tij edhe pse mund të duket e pabazë. Në raportet e ngushta do të keni kurajën që të mbroni ndjenjat tuaja. Demi, disa prej jush që merren me tregti dhe që kanë kontakte me shumë njerëz, do të shpërblehen për punën e bërë dhe do të kenë të ardhurat të mira ekonomike. Binjakët, do të dini të thoni gjëra të duruara në momentin e duhur për çdo situatë, por duhet të mendoni mirë përpara se të flisni, sepse kohët e fundit nuk keni qenë fort të denjë për të mbajtur fjalime. Gaforia, jeni duke luajtur me zjarrin. Tregohuni më korrekt dhe të sinqert me ato që ju do. Vetëm në këtë mënyrë do të mund të qetësoni situatën me të cilën ndodheni. Luani, keni kujdes nga ata persona që kërkojnë t'ju përfshijnë në punë që nuk t'ju takojnë. Bisedoni me partnerin se çfarë duhet të bëni dhe vendosni së bashku për zgjidhjen e problemeve. Virgjëresha, hëna sot do t'ju sjellë miq të rinj. Do të kaloni një ditë në ambientin familjar, gjithashtu dhe me shoqërinë. Nga një muhabet në tjetrin mund të njihni një person me të vërtetë special. Peshorja, kush ju dashuron do t'u bëjë të pamundurën për t'u argëtuar. Është e vërtetë se keni shumë gjëra për të menduar, por nuk ju leverdis të mbylleni në vetvete dhe të eliminoni mbrëmjet argëtuese. Akrepi, falënimiku do t'ju vijë një rast i mirë, ku rrugë të reja do të hapen në fushën profesionale, pak fat sot do t'ju lejoj të fitoni një shumë të majme. Shigjetari, gjendja juaj emotive sot do të jetë e paqëndrueshme, ndoshta nga që kërkoni që të keni gjithçka më njëherë. Mos harroni të reflektoni përpara se të flisni dhe reagoni. Bricjapi, dilni dhe frekuentoni njerëz alegro sepse vetëm kështu mund të njihni personin e duhur. Mos u ndjeni në asnjë moment fajtor, por ecni përpara pa u menduar. Fujori, hëna do t'ju detyrojë që të qëndroni për një moment për të bërë një udhëtim të shkurtër brenda vetes suaj. Nuk mund t'i nënvlerësoni disa minuta dhe situata të cilat ju shtyjnë drejt ndryshimeve. Peshqit, sot do të jeni të detyruar të pranoni humbjen. Duhet të kuptoni se gënjeshtrat i kanë këmbët e shkurtra dhe pamja juaj fizike nuk do të jetë mirë për të zvogëluar mërinë e partnerit.